Jordanian kishëm bje emrin, ai kos Jordanian duke se qëshin. Edhe ata e qëlluan që aty, ai filloj bërtiti, atër u revoltun burgosër i ti ishin mens, hapën derën me forcë, u përdeshe me policin, policia i gu fare nga kampi. Me thënë drejtën, unë sjellën kujtesa ta djem aq të mirë dhe aq të ri më sa ishin. Dhe që hikëm për i gjë, i pushkatuan e usollën me ta mizorisht, një të merë i vërtet, dhe mas revoltës më sëndaj, dhe më thënë aty në kamp, bëj barbari e vërtet. Nuk e di, a janë të rejtu u këshu Izraelitët në kone Gjermande. Ne sot këtu erdhëm për me i dha një mesazh si opozitës, ashtu dhe edhe e ekzekutivit. Ata mund bëjnë sikur s'ka ndodhur asgjë, po breza që do vinë janë të interesuar, pavarësisht bitë ku do jenë. Do të kenë nevojë me mësu të vërtetën, ashtu siç po ndodhet tërë botën. Përsëri kërkon jo vetëm na mbajë si viktimë, por të na çuar fajtor. Hyeni të shëmtar. Ne vini si qytetarë, nëse kanëshi për një klasë të Unë do t'i bëj thirrje institucioneve shqiptare, atyre që merren me historinë, me kulturën, t'i kushtojnë më shumë vëmendje të kaluarës. Është një periudhë 50 vjeçare. Një periudhë që mbolli vetëm terror, mbolli vrasje, i ndau shqiptarët me luftën e klasave, që ishte si e mortaja, që ishte ndoj për kokë për gjysmë shekulli. Dhe shqiptarët nuk mund të ecin përpara pa hequr nga supet këtë turp dhe krim historik, do thosh ja unë.